Në sezonin e kaluar, pas daljes nga reality show, Tea Michelle ishte antare Jurisë, She's on Top. Ndërkohë këtë sezon televiziv, Tea do të jetë në rolin e moderatores në një rubrik të re në Ideal, ku do t'i kushtohet influencerve, kryesisht tiktokerve, si dhe teknologjisë e rrjeteve sociale. Kujtojmë se pjesës së diellës do të bëhen dhe dy shpanor të tjerë të Big Brother VIP. Qetësor Feruna i krahën vina shtyllës në një rubrik kushtuar ushqimit tradicional, si dhe Armaldo Klogjeri në rubrikën Kura Populore.